si komenton vizitën në Tiranë të? Pse erdhi? Pse u vendos hapja e xhamis tani? E dua në mënyrë sa më sintetike, kur ka vite që mbahet peng. Është mbyllur, është vendryni, dhe mbahet peng. Nuk hapet xhamia. E para, zoti, rekipim, jo për polemik, po do thoja që ajo që sa po tha miku im Roaldi, nuk jam shumë dakord fare, se kjo nuk është evenimenti më rëndësishëm fetar për këtë shekull. Evenimenti më rëndësishëm shqiptar ka qenë shpallja e pavarësisë. Edhe në aspektin fetar, 1913-ën, qeveria e Vlorës vendosi kryemifti shqiptar dhe ka qenë shumë i rëndësishëm. Aty filloi udhën themelet e krimit të komunitetit musliman shqiptar mbi baza kombëtare. Kthehemi pas 67-s vitit 90, po, kemi i rihapje dhe arritja më madhe ka qenë rikthimi i lirisë fetare në përgjithësi. Sigurisht që gjatë saj kemi ndërtimin e objekteve të kultit e kështu me radhë, kështu që s'është kjo evenimenti më i madh, po sigurisht që është i rëndësishëm. Ata që kanë fituar me këtë janë besimtarët musliman sepse u bë me një objekt dhe kishin nevojë dhe kaq mbaron biseda, mendoj. Fokusimi i një vizite të një presidenti shteti, si që ishte Erdogani, vetëm dhe xhamia tregon vetë vete mënyrën se si e kanë trajtuar media turke dhe shteti turk xhamin, sepse fokusoi gjitha marveshe dhe gjitha takime të tjera dhe gjithë përmerje me xhamin, që në vetë vete legjitimoj një problem shumë të madhë. Ato që ju thatë, ne kemi 10 vjetë që merë me xhamin dhe pse në beti ka 3 vjetë, 4 vjetë që kanë baruar dhe pse në beti pa përruar. Turqia ka i problem shumë të madhë me gulenistët. Kjo është një problem edhe shqiptar, e pasher ekstradojnë nga këtu nga Kosova. Turqia ka akuzuar krerët komunitetit musliman shqiptar si njerës që i përkasin grupit Gyleni. Dhe ndërkohë që ka pasur një marveshje me Zotin Rama, dhe Zotin Rama ka premtuar gjithmonë që do të marrë qëndrime kundër Gylenisë dhe gjërë që unë se kam parë për hirë vërtetës, po ai ka ditur të përdoj pushtet me Erdoganin, me gjithë dhe për të marrë me vizitën e sotme, kemi patur një ndërhyrje brutale të autonomisë institucionale fetare. Kemi pasur një shëmbje të fort të laicizmit shqiptar, sepse nuk mundet që në një shtet, laik si qemi ne, ku institucionet fetare janë ente autonome brënda shtetit, do të thotë kanë autonomi totale për administrimin e objekteve tyre, për jetë fetare, për imamët, për gjithë shka tjetë, për xhamin, dhe ne pam sot dy figura politike që përruan një objekt kulti dhe kreu i komunitetit musliman nuk ishte. I zot i shpis nuk ishte. Dhe kjo ishte teatri poshtër politik i cili në fundit legjitimoj ndarjen që pëndodhë Shqipëri me asistencën e shtetit shqiptar. Unë jam shumë pak kritik me Erdoganin se sa me kryeministin tim. Sepse një shtet mund të kërkojt shtë dojë është drejta ati. Po kryeministin im duhet të respektoj vetën dhe institucionet. Po me kje hape tani skarënsire në ditja e pyetjeve, me kje hape jinishë pse nuk mori pjesë që popullata ata kuptojore, se populli gjithë nuk i dikto, tani, gjithë gjera, e kupton, se një këtu ndodhin ka i shumë gjera, gushat, imam, ndodhin shumë gjera, ka i shumë gjera, imam, sa, së populli nuk e di mirë, shpëtojnë shumë, shpëtojnë gjera të nësishme, pse si ishte i madhi, kreju i këmëshës? Sepse, a i refuzon të dorëzojë xhamin në një disa njerëzë që i ka quajtur pjesë Gylenit, ndërkohë që Gyleni ka shpallë organizatë terroriste dhe akuzon për grushteti, dhe Rama mori për sipër të krijoj këtë lloj teatri. Para 2 muajsh e mori dikë tjetër. Dhe nëse kujtohet e mori edhe në podcastin e vet, podcasti i Ramës është bërë shumë i çuditshëm, mos i shikojeni. Jo, e mori në podcast, po jo, po do mbrim aty. Shikojeni me kujdes. Është tjetër, jo të lutem. Jo që të mos i themi dita njerëz. Ajo që sekond. Dakor, dakor. Ajo hapa sapi që të kuptojmë, ajo që kemi, ajo që u vulos sot dhe nuk do marr më kohë, zoti Rakipi, është kjo. Jo, do marrësh kohë. Islami shqiptar sot Edi Rama legjitimoi ndarjen. Jo, kishim një komunitet që kishin marrë disa turq, tash u bëm sapo filluam hodhën themelët e një komuniteti i dytë që e kanë prap disa turq, emri i njërit është Erdogan, tjetrit është Gülen. Pyetja ime është ku janë shqiptarët? Ku janë shqiptarët në këtë histori? Ku është komuniteti musliman shqiptar? Sot gjinishi, sepse në fakt kjo është një zhvillim politik i gjithë, ulur dy kryeministët dhe gjithë flamurët, gjithë aty, gjithçka ishte politike dhe ishin, po thoj se nuk ishin, ishin në plan të dytë, të treta, po
apo si ishin fare, si që ishte kryetari i KMSH-s. Nuk ishin fare për Christian Leu. Tani, kjo është një hipokrizi dhe përndaj thash që është teatri i madh. Ai është djalë shumë mirë dhe ne nuk kemi asgjë me atë. Por jo, jo, hipokrizia është kjo. Erdogani nuk e dorëzoi për 3 vjet Xhamin se nuk donte këto. Dhe Rama për të qenë mirë me Erdogani, ndërhyri dhe patjetër që ky djalë është ndërhyrje e politikës, prandaj shkojmë podcastet. Kryeministri mund të merrte kryetarin e komitetit musliman podcast, mund të merrte figurë tjetër, domethënë. E lançoi pasi u zgjodhe, ky zhvillim ka 2-3 muaj, ka shumë pak. Po kush e mori vendimin për caktimin e këtij? Emërim or është emërim nga kryesia? Është emërim. Po pra, shteti është shumë e thjeshtë. Shteti shqiptar ka negociuar me komitetin musliman. I ka thënë, ai nuk e dorëzon xhamin, si do ta bëjmë? Dhe ka sugjeron këtë. Kë është pazar? Është pazar, po, dhe komiteti musliman këtu. Edhe Bajrami, edhe Bajrami presidenti i Unis pas ka patur fajë shkretik, që ka kërkuar zyrat e ai. Se këtu pazar që nga çdo gjë. Ai mund të hedhë zyrat tani aty. Që nga e çuditshme kjo. Tani se po hyn shumë thellë dhe do më bashkëbisedusit e din më mirë. Po nuk është se edhe komiteti musliman nuk ka rezistuar. Se i kam bërë oferta për ambasador vetëm na lësho vendin se s'të do Erdogani. Ka pas një lloj pra e mban mend Visho Ajazin si e çuan ambasador për ta hequr nga shiku këtë. E çuan edhe. Këtë skem donin dhe me komunitetin musliman. Ambasador pra si e heqje në mënyrë të butë. Bujar Spahil. Se un mbaj mend edhe ky Bujar Spahil. Bujar Spahiu e ka. Bujar Spahiu. Bujarin do të çon ambasador Kuval në Amerikë. Në lindje mesme. Në Amerikë direkt. Në Amerikë, pse çka? Në Amerikë. Ose jo vogël miqë të prishet miqësia me Erdogan. Ideja është këtu që ka qenë përpjekja gjithçka që Erdoganin duhet ta kënaqim në këtë tek të vetë. Dhe u gjetë gjetë këtu. Dhe ai u kënaq me të gjitha mënyrat. Imam çfarë mendon ti? Ore kanë vënë imamat shumë të rinj. Si shpjegohet kjo? Jashtë kontekstit është, jashtë bisedës, po imamët janë pjesa dërmuese. Këta këfet të tjerët janë edhe të vjetër. Po imamët tanë... Breza do të trashgojnë, breza do... Kaluan, do më thënë këtu... Ndryshe nga politika që kemi ne, që këta do vdesi në politikë, imamët kanë ardhë të rinjë. Inshallah shërben modeli jonë për badat të ndryshime. Tani ti, je pak me... Më duket sikur je dhe ti pak me Erdogani. Unë tha që Erdogani bëri dhurat një xhami, deri këtu është faleminderit, Zoti është përbleth për kontributin. Deri këtu duhet. Deri këtu. Pastaj duhet të jetë pjesë e menaxhueshme nga komuniteti musliman. Korrekt. Tani to nuk e gjen dot gjuhën e përbashkët sepse kanë konflikte jashtë territoriale, pra janë konflikte jashtë Shqipërisë, janë konflikte në Turqi. Dhe kanë çuar punën e xhamisë te pikë. Kjo marrveshje që kanë bërë përmes komunitetit musliman shtetit shqiptar dhe shtetit turk për ta menaxhuar përmes një fondacioni i cili përfaqësohet nga Mufti i Tiranës, mendoj që ka qenë zgjedhje e durë ose zgjedhja e vetme që mund ta zgjidhte këtë ngarç. Unë duaj që xhamia të jetë shqiptarëve, të jetë muslimanëve shqiptar, të shërbej brezave